Në të gjithë Tiranën është ndërmarrë një aksion vullnetar pastrimi. Ndërmarrjet e bashkisë, vullnetar nga shkollat të kryeqytetit dhe qytetar, janë bashkuar thirrjes për të pastruar njësinë, lagjën apo pallatin e tyre. Edhe kryebashkiaku Erjon Veliaj u bë pjesë e këtij aksioni ku nënvizoi se sot Tirana pastrohet 2-3 herë në ditë. Por sipas tij, për shkak të rritjes së numrit të turistëve dhe konsumit të lartë, mund të shkojë në një regjim më të shpesht. Fillon pushime, fillon korriku, gushti, kështu do të thotë që do të shtohet shumë volumi edhe i mbetjeve në Tiranë sepse do të shtohen turistët. Nëse shifrat vazhdojnë rrinë ato si të fillim vitit, dhe ne shkojmë në 14-15 milion turistë, kjo do të thotë që mesatarisht në Tiranë do kemi nga 1 milion të tjerë shtesë përveç rezidentëve të Tiranës. Kjo do të thotë që volumi edhe i pastrimit do të shtohet për bashkinë e Tiranës, por na duhet të shtohet edhe volumi i kulturës edhe i pastërtisë që secili mban. Kreu i bashkisë kërkoi nga qytetarët që të mbajnë pastër mjedisin ku jetojnë. Kur shikon që dikush spastron as dyqanin e vet ose rrugën e vet ose atë baçën e shtëpisë vet ose atë rripin e tokës tek dera vet, kjo kërkon një herë të pastrojmë edhe mentalitetin. Po të shkosh në shtëpitë secili të gjithë kanë pastër. Edhe do donim që ajo pastërti të ishte edhe ke dera, edhe ke pragu i shtëpisë. Në Tiranë të krijohet edhe një ishull ekologjik në mënyrë që banorët të çojnë mobiljet e tyre shtëpiake e të mos i lënë ato në mes të rrugës.